Banoku qove erdhe edhe ti. U kthy Rogerti, u ktheve edhe ti, se je tu xan, edhe ti vet asnjë bisedë s'mundesh me bo me kërkën. Që kjo është mungesa jote. E di ku i ka Arbi not gjithëve, kur tha Arbi, ata janë dy gjela. Dy gjela, po. Po jena gjela pra. Gjela. Pula pa kry. Au! Gjela Jena gjela. Pa në gjela. Jena gjela. Gjela, po. Gjela, gjela. Jena gjela ne. Si do që t'jetë. Jena dy gjela. A ti sa kushton një gjel? Po, vlla. Unë jam gjel, o vlla. Gjel, gjel, gjel. 15 euro kushton një gjel. Po kur nuk je gjel, e di ça je. Po. Unë ço jam. E kam këtu, ç'ku. Ma, ma. Ma, ma. Jo dy. Po këta janë ato dy gjela. Ne s'jemi në kotec. Dy gjela. Kotec e ti. Që ngajnë për pula. Jo. Në kotec. Unë s'jam kotec. Unë jam te shtëpia e Big Brother. Në qoftë se shtëpia e Big Brother për ty është kotec, dil për jashtë. O trajner, unë o trajner. Na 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 si u kthy. O trajner, ulo o trajner. O trajner. Ulo o trajner. Këtu ju dy gjelat dhe pula me kokë preme. Është është shpirti të gjë për më marrë vëmendje atë. Ki des. Ma jepni ju, ma jepni ju, ma jepni ju. Ti komenton dhe kamerat. Ma jepni ju. Ma jepni ju, ma jepni ju vëmendjen mua. Ti kqyr Ma jepni ju. Ja ku e bone gafën e radhës, o Artan, pa ne themi mos fol. Boj ato, boj ato, boj ato shakat, boj ato gallatat, unë ta kam lënë. Po ti thu që në kotec është vetëm një gjel. Po ne nuk jemi në kotec, o shok, ne jemi te shtëpia e Big Brother. Mos e Dhe në qoftë se shtëpia e Big Brother për ty është kotec, nuk është kotec. Ne po flisim për dy gjela, jo për krahasimin e Big Brotherit për kotecin. O shoku trajner, ne po flisim për gjelat që në një kotec është vetëm një gjel. Jo dy gjela, Po pra, jo në Big Brother, dy jena. po flisim për gjel dhe dy jena. Jo, po flasim Big Brother ne. Ja, Arbi ja, ashtu tha. ja, ja. Ju jeni dy Ja, ja, gjela. s'ka. Ashtu tha. Ja, Ashtu ja. tha. Ashtu Ja, tha. ja. O ja, ja. E, ti shif, ti shif brikena. Shif brikena. E kam unë këto. Ti shif brikena. vlla. Zoni me brazera, Ti po shif kënaqesh, brikena, po se kënaqesh s'kishe, e mirë me ty. s'kishe këllqe me Vazhdo me kap brazera. 4 vjet. Edhe Ah, me bo të vërtet, spektakël të vërtet. këtu ti. Vazhdo me Edhe brazera, edhe krahaso vazhdo. dashurinë time me dashurinë tate. Vazhdo me brazera. 4 vjet. Erdhën daja thanë, lale, kujdes! Ta pas dhe herë. Erdhe atje Gojën jashtë ta me atit. kapshe. E, 4 Kur përmend vjet, familjarët e 4 tjetrës, vjet. gojën me atit. 4 vjet ta kapshe atje. Erdhe bone spektakël, do me bo spektakël këtu. Mos harro se do dalësh prapë jashtë. Familjarët e Dhe tjetrës, do laje rish, gojën me do t'i atit. thysh atyre, Do fillosh do jashtë të rish, pastaj, kur përmend familjen tënde, ma e gojën më. Hajde. Përmend familjarët e tjerë. Hajde. Burr lege. Ta bësh Ma e atje gojën më. dashurinë. Ky që Ta gojën. bëje dashurinë atje, Qepe jo gojën. këtu. Kujdes çfarë flet. Do dalish aty, do Kujdes çfarë çovish flet. ti. Kujdes çfarë flet. Shife, Jo, mu. shife. Kujdes çfarë flet. Hajde ti, Ta mbash dashuria. gojën myll, e, O pra. dashuria e vërtet. Ashtu ta Tu mbash do gojën myll. çovim sa dashuri ke ti të krahasosh me dashurinë time reale. Tu do e marrësh vesh Hajde, na se shpife. kush je ti. Tu do shofish ti se për çka ke ardhur. E me krahaso mu dashurinë tate fake tu për me ashtu me një dashuri 30 vjeçare. E ke taku ti? Po na ke punu me njëjtit njerëz, shok, vo njëti, masi, shok, masi. Unë e von, unë e von, unë e von. Masi, bro. O zotri, ka shku në Eurosong, ai din ti. Masi ti bro. A e din ti Po e di, që po ai Hajde ka Mateo shku në shihim ta Eurosong? shohim dashurinë tate që e krahason me dashurinë time Ka që 30 vjeçare. Ai kaq, kuptova, kaq. A e din ti se kush e ka bo kongën? A e din? Jo, se di. Në Eurosong.